Og kjenn, ikke slett si kjenn til det. Og krevet jam. Så på beia. Og så flyet opp, så satt jeg til min bæren krevet. Hos på grøt. Jeg tenk på grøt. Og nå skal jeg prøve å skjule det. Jo, jo. Nå skal jeg trege inn det med kammer, så nå perdår et par leie imasje i teatres. Jeg ser foto av imasje til et ignorant. Ma mbylli. Po ça bën? Po ça bën, moj drejt, ça bën? Se ke qen pik mëngjesit, dër, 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 ora 6 nuk pushon. Si është 6 ora, moj shpes? 5? Po kur zgjohesh ti, moj drejt, kur zgjohesh? Unë fakt nuk zgjohem 5 asnjëherë. Unë zgjohem 4. Po këtu në Tiranë, nga që s'këndoj në gjelët, detyrohem mu të qojmë kështu. Moj, e, Olonilda, këtë ti po qojesh? 8, 9. Që thua, moj? Po ti kur ishe në fshatë, që është e pak dhirë për të mje lopën? Ej, dëgjoja, se mi ka acaruar nervat, mbyllë po them. Jo, nuk e mbyllë dot, sepse më duhet bëj një foto me ty, a man qotë. Moj, po që kjo foto, moj më pikë në gjesit, moj që pate me këto foto? Po se dua unë, moj e doj drejt qeni se nuk më beson, pa le qaj Andre ka parë. O, rëfsh. O, Lonilda. O, moj. Se s'kam pyëtër unë. Po, ti ke qenë? Po kisha një qihuahua më gordi, aman. Më keq kuptove keq, se kam fjallën për qenë. E kam fjallën për qenë birë qeni. Nga ata që të nëzini jetën, po dhe jetëa pa ta nuk shtyje. Po e kam, o e kam. Ma di, unë kam një pitbull, nga ata që së mba e do tas me zinë gjirë. Për pak do ikime dhe me pushime. Moj, po e kam arë vesh babi jo që e lidhur ti? E kam arë. Po sa herë t'ka raur? Moj fshatale, moj, po pëse ty t'ka raur, u ta që e ka marrë dhe që je lidhur? Jo, kur? Edhe s'ka shansët në raj, se si ka tregur gje mamja ti, moj. E kur keni ndërmon t'ja tregoni? Po dalet bëjmë njëre famshme unë, se po ja thash që ta një Olonilda, e di që do beje, i do më martoj me zorë dhe do më prishi karierën, moj. O, pika kariera jote, po ja me edhe ajo jona s'pahiju. E famshme është ajo, me burë është, me fmi është edhe... Vazhdojnë karjera për punën e vetë. Po unë po të dojnja të bëhesha sa jonas pa hiu si hynja fare rrugës televizionit. Pika, do bëhet. Mesaj nga qeni. Në shumë se jonas pa hiu. Qo foto ka mundësit jetë berdje, beni një tjetër duke prekur balë. O, shumë te ka paska kë. Aman, aman, keqen qo të bëjnë me nje. Hajte, qo aman, keqen. A vërë dorën zemër për mua, ama. Ta një dorën zemër a në baltë. Në baltë, jakëshu si kur pa ma temperaturën. Hajte. Po ti, moj, do shkosh në pushime me këtë qënin? Po, kemi qeftë, shkojmë Maldive, në Bora Bora. Ajde, ajde, bravo, Maldive, Bora Bora. Po kur do shkoni këshu, a? Po, unë thash kemi qeftë, thash kemi lekë. E mirë, shkoni në divjak, se zbëna i diferencë, njësoj është dhe divjaka, e kemi shumë. Prapë shkoj që treqë, moj, po më hengri, moj, që me hendi? Po qa do, moj, qa do, ha? Qo foto ka probabilitet tjetër astësi. O, zotë, ma. Beni tjetër me gishtat në hundë. Jo, po me gishtat në veshë, s'pas ka pun tjetër, kjo qa do në kërkoj pas taj. Jo, po, në sy pas taj, për nëzdo shërojmi për këte, moj. Po, ha, pra? Thuaj, e. Digjotani, thuaj, jam shumë e lënduar nga mos besimi ytë, nuk do të kthej më përgjigje. Miru pafshim, kështu shkruaj. Moj, po si kur gjithën këte ta përmbledhim me një ik pyrdhu. Super, bravo, shumë cool, ik pyrdhu, shkruaj i tani dhe hajde flim gjumë, hec. O, Lonilda. Ha, moj drejq, ha. Po t'ishim cool ne, qësht do ishim? Po si do ishim, moj ja, si këto kulerka do ishim. Pa, ajde, fli gjumë tani. Ajde, se nga ke zhuar që për të dhirë. Natën e mirë. Ajde.